Jemi rikthyer në studio. Familjet e dëshmorëve të ushtrisë shqiptare të Kosovës mbajnë protest sot kundër deklaratave të kryeministrit Albin Kurti për politikanin e ndjer serb Oliver Ivanović me moton kryeministër mos na shkel në gjak, stop devijimit të historisë. Por për më shumë detaje do të lidhemi tani me gazetarin ton Kosov Gjoci. Kosov, përshëndetje. Çfarë është kjo protest? Pse mbahet ajo? Po, kjo protest ka arë si reagim i fëmijëve të dëshmorëve dhe ushtarëve të UÇK-s, ish ushtarëve të UÇK-s, pjestarëve të luftës, fëmijëve të heronjëve, si reagim i asaj që farë Zoti Kurti bëri me rastin e përkujtimit politikanit, ish politikanit serb Oliver Ivanović në 5 vjetorin e tij të vrasjes. Marë parasysh se Zoti Ivanović, me gjithë faktin që ka qenë pjesë e institucionet të Kosovës, ka qenë politikan, po ashtu ka qenë një person i akuzuar për krime lufte, me që rast edhe realisht edhe i dënuar me 9 vjetë burgim nga gjykata në Mitrovic. Dhe normalisht kjo ka ngjallë një revolt të këta njerës, me që Zoti Kurti në përvjetorin e 5 të vrasjes së tij që ndodhi në veritë e Mitrovicës afër selisë e partisë së tij atëherë, deri diku pati goxha fjalë të mëdha për çka edhe nga, po thojmë këta njerëz, të familjet dëshmorëve, fëmijët e dëshmorëve, por edhe nga opozita dhe një pjesë e madhe qytetarëve është kritikuar për këtë çështje, duke e konsideruar se po glorifikon kriminal njerëz të cilët realisht edhe vetë vite më parë ka konsideruar si të tillë. Dhe kjo normalisht pastaj ka shtyrë gjithë këta që të organizohet një protest ku në pankartet e tyre përveç faktit kërkohet mos të shkilet në gjakun e dëshmorëve, mos të provokohen me deklarata të tilla, ka pasur realisht edhe kërkesa për dorëheqjen e kryeministit për shkak të kësaj, pra çfarë ka ndodhur me përkujtimin e Zotit Ivanović. Pra gjithçka lidhet vetëm me atë qëndrim të Zotit Kurti në përkujtimin e Oliver Ivanović. Ka pasur ndonjë reagim për të sqaruar këtë qëndrim nga ana e Zotit Kurti, sepse ka pasur kritika edhe nga partitë të tjera opozitare për këtë çështje? Po, po, është vërtet Zmeralda që ka pasur reagim edhe nga opozita, bile së është bërë krahasime të ndryshme, duke marrë parasysh se paktën sipas tyre Zoti Kurti nuk është parë të përkujtojë ndonjë nga ish luftetarët që është vrarë apo ka vdekur së fundmi apo ndonjë figurat, po them, si ish udhëhecit e ushtrisë shqiptare që tash ndodhen në Hagë, pra duke marrë parasysh se gjithmonë ka ditur të janë ashkalojnë në forma të ndryshme ata, normalisht që po them dalja në publik me një vit do të pastaqen, po them, për Zotin Ivanović, normalisht që pati reagime. Megjithatë, Zoti Kurti nuk është ka jap ndonjë sqarim, por ka pas reagime kryesisht nga ana e, po them, eksponentëve të vetëvendosjes apo të pushtetit që gjithë këta e shohin si, po them, pjesë të politikës. Megjithatë, nuk është ka pas ndonjë reagim apo sqarim të mirëfill nga as Zoti Kurti, po as nga të tjerët sa i përket kësaj çështje. E kuptoj. Mirë, faleminderit Kosovë. Shohim se çfarë do të ndodhë në vim me këtë protest kundër kryeministrit Albin Kurti.